që duhet të ekzistojë vullneti dypalësh. Dhe këtu nuk ka ekzistuar. Dhe mendojmë se fuqizimi i lidhjes demokratike të Kosovës dhe ardhja, ta themi, e sigurt e LDK-s në një mazhorancë politike në kuvendin e Kosovës, do të krijon stabilitet funksional. Stabiliteti funksional nuk demonstrohet me anë të numrave, është pa këto në vitet e fundit në Kosovë. Nuk ka qëndrueshmëri politike dhe institucionale në qoftë se kemi subjekte politike që nuk marrin përgjegjësi. E lidhja demokratike e Kosovës është subjekt që merr përgjegjësi. Përgjegjësinë e merr që adresohet prej elektoratit, qytetarëve të vendit. Dhe ne kemi pas, do të thotë, kemi pas partinë pushtet që nuk i ka marrë përgjegjësitë institucionale. Ti kesh 51% dhe të mos merrsh përgjegjësi për qeverisje. Qytetari voton e delegon përgjegjësinë e vet tek subjektet politike për të qeverisur, jo për të krijuar bllokada, stagnime. Prandaj në këtë aspekt LDK-ja është shumë më komod në kuptimin e asaj që ka kulturë politike dhe ka vizionin shumë të qartë se çka i nevojitet këtij vendi. Stabiliteti politik edhe stabilitet politik mund të krijojnë vetëm subjektet politike që janë institucionale, që kanë demonstruar në gjitha fazat e zhvillimit të vendit pjekuri politike. Prandaj në këtë aspekt edhe bashkimi i potencialit LDK-s në këtë proces zgjedhor, një potencial i cili në fazat e caktuara është konsideruar i fjetur, është një sinjal dhe një energji e re që Kosovës t'i ofrojë alternativën e besueshmërisë, të stabilitetit dhe të partneritetit.